Njëndër ndryshimet e para do tjetë zvoglimi i numrit të ministrive, tha kandidati i lëvizjes vetëvendosje për kryeministër Albin Kurti, duke folur se si do tjetë qeveria nëse ai bëhet kryeministër. Lëvizja vetëvendosje duhet të dalë dhe do të dalë para nga këto zgjedhje. Do të kemi një grumbullim të ministrive në mënyrë që ta zvoglojmë numrin e tyre, por gjithashtu secila ministri do të ketë vetëm një zëvendësministër, asë si dy. Nuk vim ne në qeveri që të rahatohemi për vetën tonë, por për kundrazi që ta zvoglojmë qeverin e ta forsojmë shtetin. Kurti foli edhe për kufirin me Malin e Zi, liberalizimin e vizave, gjukatën speciale, dialogun Kosovë-Serbi dhe simbolet e Kosovës. Janë dy hapa të domosdoshëm për ta zgjidhur çështjen e demarkacionit kufirit me Malin e Zi. I pari është një hulumtim dhe hetim se si kemi ardhur në këtë gjendje, për shkak se të gjitha të dhëna tregojnë se zotëri Murat Meha ka negociuar gabimisht dhe keq, sepse ajo çfarë ka ndodhur nuk është fare demarkacion, është ndryshimi kufirit. Së pari ne do të fillojmë më një herë dialogun me serbët e Kosovës. Ky do të jetë dialog prej poshtë lart, dialog i hapur, dialog shoqëror, dialog demokratik për zhvillim. Ne besojmë që Kosova ka merituar simbole shumë të mira, mirë po ne jemi të vendosur që në qeverisjen tonë të përqendrohemi të aspekti përmbajtësori shtetit Kosovës. Albin Kurti po ashtu tha se lëvizja vetëvendosje nuk do që të vi në pushtet për të hakmarë ndaj askujt. Në komunikim me studentët e kolegjit i SPE dhe të Universitetit të Heidelbergut, kandidati i lëvizjes vetëvendosje për kryeministër, tha se do të kenë bashkëpunim në vazhdimësi me Tiranën zyrtare dhe se do të punojnë që të dyja shtetet të integrohen së bashku.